Çfarë gatuhej për mbretin Zog dhe receta e tij e preferuar? Në librin kushtuar jetës dhe veprimtarisë së Ahmet Zogut, historiani Jason Toms përshkruan ritualin e një dite nga jeta e mbretit Zog duke përfshirë dhe gatimet e tij të preferuara. Sipas të dhënave të publikuara në këtë libër, dëshmohet se mbreti Zog kishte një ditë të gjatë pune, e cila niste herët në mëngjes në zyrën e tij, ku qëndronte duke punuar deri edhe në 14 orë. Ndaj edhe ushqimin shpesherja çonin në zyrën e tij të punës. Me sa duket nga përshkrimet e historianit Toms, mbreti Zog preferonte gatime tradicionale. Kush kujdesej për gatimet e mbretit Zog dhe çfarë preferonte ai? Zogu thoshte se ngrihej në 6 të mëngjesit dhe shtrihej në mesnatë. Ai normalisht ishte në studion e tij të mbi ngrohur në orën 8 të mëngjesit dhe plani i tij punës zgjatej në 14 orë në ditë. Një poet zogist e perifrazoi në vargje: "Lumi s'fle, deti s'fle, po ashtu nuk fle as mbreti." Thuhet në librin e historianit Jason. Në këtë libër shkruhet mbi lidhjen e fortë të mbretit Zog me nënën e tij Sadie, me të cilën ai bënte shëtitje të gjata në kopshte dhe që gjithashtu kujdesej edhe për ushqimin e tij dhe recetat e preferuara. Sipas përshkrimeve të historianit, mbreti Zog konsumonte gatime tradicionale, përfshirë byrekët, ku veçohet byreku me djath dhe ara, perimet si specat, gatime si orizi me mish, apo edhe kompostot me fruta të ndryshme. Por pjata më e preferuar e mbretit Zog, sipas librit, ishte ajo e patëllxarave të mbushur, një recetë tipike e gatuar brez pas brezi në kuzhinën shqiptare në të gjitha trevat. Ushqimi vinte nga pallati i nënës mbretëresh në një kuti të mbyllur sepse ai kishte besim vetëm tek Sadia, tek e ëma pra. Zakonisht ushqimi përbëhej nga specat, orizi me mish, komposto frutash, djath i bardh, bukë e zezë dhe byrek me ara dhe me djath. Ushqimi i tij preferuar ishin pra patëllxhanët e mbushur. Në vitin 1928, kryetari i Republikës Shqiptare, Ahmet Zogu, u shpall nga parlamenti Zogu i parë, mbret i shqiptarëve. Ai ndryshoi mbiemrin nga Zogolli, u bën në Zogu. Nëna e tij Sadie Toptani u shpall nëna mbretëresh, kurse familjarët e tjerë morën titujt princër dhe princesha.